أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلندرايم الله ان مدروار بريتين ديم ذا فالي كركويم لوسيم الله ان مدروار që ata të cilët kanë dhënë mundën dhe kanë përgatitur këtë iftar të shpërblejmë të mirat e ti në këtë botë dhe në botën tjetër. Nga se dhënja e iftarit një agjërusit, siç është përmend në shumë hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka shpërblimin sikur të agjërusit, duke mos ju mangësuar shpërblimi agjërusit. Pasta e dim se selefet tanë, të parë tanë, që na duhet i kemi shembol ata, gjatë Ramazanit, asë shumë kanë qenë të kujdesshëm në dhenjën e iftarit dhe ngrënjën e iftarit me vëllëzër, me shëshri, sa që të regohet për Ibn Omerin, në momentet apo në iftarit në të cilat nuk ka pas musafir të shpia, nuk ka thirë musafir të shpia në iftarë, e ka marrë ushqimin dhe ka dalë në xhami, e ka hëngur me ata që e kanë falë namazin e akshamit në xhami. Me të vetmin qëllim që iftarin, ushqimin e Ramazanit me hëngur me vëllazëri bashkë. Jo për diçka tjetër. Nga se ata kanë qenë kujdesshëm që këtë muaj të Ramazanit ta shfrytëzojnë maksimum. Në gjitha veprat. Jo vetëm me një këngë, vetëm me namaz, apo vetëm me lexim të Kuranit. Po në çdo vepër që i ka prek ata dhe i ka ndit që ajo vepër merr shpërblim tek Allahu i Madhruar, ka qenë kujdesshëm shumë ta. Shumë. Disa prej selefëve kanë thonë, prej dietarëve të parë, kanë thonë që muslimani kur të kalon mesi i Ramazanit, duhet ta ndal veten dhe t'i jap një llogari vetes. Ta shoh veten se a e ka përmbush misionin e vetë Ramazanit që e ka pas deri në mesin e Ramazanit, apo ku ka mbet. Nga se i ka shku një pjesë e tregut, një pjesë ku muslimani e gjenë vetën në punë të mira dhe në punë të hajrit. I ka kalu një pjesë. Atër i ndalë në mesin e Ramazanit dhe e ka mbo një llogari vetës. Me këshyrë, ka janë, sa e ka plëcu planin që e ka pas në Ramazan, a kanë realizu ato që kanë dasht, apo janë mango. Edhe ne shfrytëzum deri në këto net, muajin e Ramazanit. Lusim Allahun që ta kene me shfrytëzu në momente të mira dhe momente kur Allahu Gjellëshanu i pranë ndohet. Ne kam betë edhe pak shumë. Mirë po kje pak ta, është që ka vlerë të madhe të këllahu i madhruar. Ndoshta është e pak numër, mirë po mund që tjetë shumë e madhe në vepër dhe në shpërblim. Në këtë ditë, në vjeçin e fundit, gjithë e dim se është nata e Kadrit. Ka mundësi që të ketë kaluë, nga se së dina natën e 25 ose 26, sot është nata e 26. Ka mundësi që të ketë kaluë, mirë po e jonja në betët që t'jemi të kujdeshëm, dere në fundin e Ramazanit. Ta kërkojmë dere në fundin e Ramazanit këtë natë. Nga se këtë natë, pos namazit dhe agjërimit, djetarët kanë thonë se çdo vepër që e bën në këtë natë, nëse qëllon këtë natë dhe ke bën një vepër të mirë, aja shumë fishohet me 1000. Të imaginojmë nëse dikujt në këtë natë ka dhonë një euro sadak, ati të Allahu i Madhruar i llogarit e 1000 euro. Ose ka dhonë një iftar, ja ka dhonë një agjërusit, të logaritin se të këllohi madhruar, është sikur ka dhënë 1000 iftare. Kjo është për një natë që gjithna mundohemi dhe realisht duhet jemi të zellshëm që ta gjejmë këtë natë. Mos preokupohemi shumë me një natë të posaçme, mirë po, ashtu si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se është vjeçin e fundit. Derisa është vjeçin e fundit, atëherë të mundohemi në maksimum që vjeçin e fundit ta shfrytëzojmë deri në atë katramën e fundit, deri në atë vijën e fundit. Nga se kështu kënaqet Allahu, Allahu i madhruar me neve. Kjo ka një këshillë vogël prej meje. Lusim Allahun xhalleshanhu që këto ditë që na kanë mbetë,
ta shfrytëzojmë në maksimum, në lezim të Koranit, namaz, në vepra të mira, në fjalë të mira, në vetë kontrol të vetës tonë, se cili ta kontrolloj vetën e vetë, ta kontrolloj familjen e vetë, po të thirë edhe familjen e vetë, edhe shëshrinë ata të cilët, e ndëgjojnë dhe i shkon fjalët e ta. Të thirë që të regon realitetin, që të regon dhe vërtetën që Allahu Gjellëshanu e ka dërgu pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Është një mundësia ma dhe shumë për neve, që në Ramazan e posaçërisht këto natë fundit, që t'i ftojmë familjet tonë në Islam. Të mundohet se cili, ato që ka mundësi mi a dhonë një fjallë të mirë, t'ja jep një fjallë të mirë. Ta këshillon për namaz, ta këshillon për agjerim, ta këshillon për sadak, ta këshillon për fjallë të mira, për çdo gjë. Nga se ka mundësi që qëllon ota e kadret, apo qëllon momentit kër Allahu i pranon lutjen, edhe pranohet lutja dhe këshilla ati të këllahu i madhruar. Dhe uzohet dhe bësh shkaktarti që ai përson po uzohet dhe merë shpërblimin deri në ditën e gjykimit. Nuk ka gëzim më të madh. Nuk ka mundësi më e madhe për ty me fitu xhenetin. Se kësa rase të tilla. Derisa neve na u ka dhënë mundësia, ndoshta në vendet arabe nëse bëjmë një analizë, vendet ku ka tauhid, ku mësohet besimi i pastër, ku mësohet namazi, ndoshta atje vështirë ka dikush në për familje të veta me gjetë dikonin me ja tregu një hadith apo me mësu diçka për namaz apo gjërat elementare të fesë. Ndërsa te nëna e kena mundësinë, se secilën familjet tona kemi mangësi të shumta, secilën familjet tona kemi njerëz që nuk e falin namazin, nuk agjërojnë Ramazanin, janë larg Islamit, larg sa që ndoshta vetëm shahadeti mban ata me Islamin. Ata në vendet arabe nuk e kanë këtë preokupim, nuk e kanë këtë mundësi me marrë shpërblimin, ndërsa neve na u ka dhënë kjo mundësi. Jo që na po gëzohemi me këto, përkundrazi kjo është mirëm. Mirë po, derisa jemi këtë gjendje, atëherë është një mundësi e jonja, e artë, që t'i ftojmë familjet tona në Islam, në praktikimin e Islamit sa më shumë. T'i ftojmë familjet tona sidomos në namaz. Sidomos t'i ftojmë në faljen e namazit. Të mundohemi në gjitha format që namazin t'ja u bëjmë dashur atyre. Të mundohemi në gjitha format që ata ta kuptojnë se pesë kohë faljes namazit është obligim i domosdoshëm për ta. Që kjo gjë më me rëndësi, që kjo gjë kryesore. Na shpesh herë shohme, edhe tash nëse dalmi namaz natës, shohme që shumë tri po vinë namaz natës. Ndërsa namazit e përditshme në pesë kohë namaz nuk i shohme. Kjo është ndoshta një mungesë e davetit tonë, një mungesë e thirrjes tonë. Na e dimi që namazi natës ka vlerën e vet. Mirë po, sikur tonë jetën e vet, fal namaz natës, nëse nuk e ikni namazi sabahit, apo në namaz i këndis, atër në qëfar rezultate kena ardhë? Nëse na nuk kemi prej atyre cilët e falë me 5 kohët namazit dhe i këshillojmë familje tona edhe i urdhërojmë për me falë 5 kohët namazit, atër është diçka pak e shkallës dytë që të mirëmi me namazin e natës apo me të regu për vlerën e namazin natës. Kjo është kënë i këshillë për meja, lusim Allah në madhruar, që mas pari vete tona të na regulojt, na përmirsoj, gjendjen tonë, të drejtojnë familje tona, mënyrë që daveti i pasër të shpërndohet në për gjithë fisin tonë dhe të jemi krenar për Allah të madhruar dhe të marim shqoblem të këllohi madhruar. Velhamdullahi Rabbil Alemin.